Përshëndetje të nderuar shikues, ja ku jemi përsëri në emisionin ton të radhës dhe jemi bashk. Ashtu si e kemi përmendur dhe në etapën e parë të emisionit ton, fokusi i këtij emisioni është mbi gjitha edukimi dhe humanizmi. Në fakt, edukimi është arti i cili na shoqëron gjatë gjithë jetës, fillon me familjen dhe përfundon deri në frymën ton të fundit. Është ai i cili na formson dhe është arti që na motivon për të qenë të suksesshëm në jetën ton. Sot do të flasim për një motivim për një vlerë hyjnore, morale, gjithashtu dhe shpirtërore, e cila është agjërimi. Shohim shumë të rinj sot, të cilët zgjedhin këtë praktikë apo këtë dietë shpirtërore dhe etik morale për ta praktikuar. Do të flasim sot në bisedë, do të kemi dy të ftuar. Nga njëra anë, do të kemi paralelizmin e agjërimit si efekt shëndetësor dhe nga ana tjetër agjërimi si dobi edukative, shoqërore dhe më gjerë. Tashmë lejoni të prezantoj dy të ftuar të ditës së sotme. Do të kemi drejtuesin zotin Klodian Zaimi, drejtues i shkollës jo publike Hafiz Ibrahim Dalliu, Tiranë. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Përshëndetje, falenderojm për ftesën dhe urime dhe suksese për misionin. Faleminderit. Gjithashtu do të kemi edhe zotin Mariglen Dyshniku, i cili është infermier në qytetin e Beratit. Përshëndetje mirë se keni ardhur. Faleminderit për ftesën. Atëherë, duke qenë se agjërimi është një vlerë morale dhe edukative, si ndikon tek nxënësit përsa i përket anës së edukimit dhe formimit? Të flasësh për agjërimin, normalisht brenda parimeve të po them religjionit ose religjioze, e parë në aspektin e islamit, është një fush me të vërtetë e gjerë dhe jashtëzakonisht mbreslanse të ta them në aspektin e asaj që prezentohet e tjetëri kure e kupton. E gjitha lidhet me çështjen e besimit. Dhe para se të kalojmë të pjesa e besimit, do doja të bëja një, po them, jo të mam shpjegim, por një tip aludimit, kuptimit të fjallës besim, ose që do të thot besimi cili na qonë pasaj në disa procese, po i shuaj apo vepra të konkretizuara, siç është edhe agjërimi apo namazi apo në terminologjinë fetare që neve kemi i shuaj madhurime të caktuara. Pra shpeshherë neve përballim e themi ne besojmë. Por rrallëherë ndoshta na shkon nëpër mend se çdo të thot fjala besoj. Pra ne themi unë besoj. Okej. Besoj një lajm të saktuar i cili është duke më ardhur në varësi të personit që më jep. Pra, kuptimi i kësaj fjale të çon në atë që në bazë të një informacioni, në bazë të një po them lajmi, siç e përmendëm, në bazë të një fakti i cili prezantohet i argumentuar ose në bazë të burimit të informacionit që të vjen, individi, personi, njeriu, a priori e beson atë që i thuhet. Dhe ky besim është pa e parë dhe pa e vërtetuar, po them, në mënyrë fizike dhe vizive. Konkret. Dhe konkrete. Pra, në këtë sens është edhe çështja e besimit që neve kemi. Pra, ne besojmë se ekziston një fuqi madhore. Absolute. Absolute. E përsosur, e cila ka krijuar gjithësinë. Dhe çdo gjë që ekziston, është e krijuar prej tij detyrimisht, pra prej kësaj, po them, ekzistence madhore, para se të shkojmë tek emërtimi që ne e kemi dhe njohja që kemi. Pra që është Zoti, gjithsesi. Dhe neve e besojmë diçka të tillë në bazë të asaj që neve na paraqitet dhe në bazë të argumentave që neve na vijnë detyrimisht për këtë. Pra, fakti që ne vetë ekzistojmë dhe që neve jemi, konstrukti ynë, pra genetika jonë, përbërja jonë, bota që në rrethon, ekzistenca jonë, në tërsi, janë argument për ekzistencën e një ekzistuese, një më falni krijuesi. Dhe ky krijues është Zoti i gjithësisë, pra është Allahu subhanahu wa taala. Diçka të tillë neve besojmë edhe pse nuk e kemi parë Zotin dhe i rikthehemi
asaj që një pjesë e mirë njerëz e thon kush e pa dhe neve ta besoj. Po ky është kuptimi i besimit. Që ti në bazë si individ në bazë të asaj që ty të prezantohet në bazë të fakteve që t'jepen, në bazë të argumenteve që ty të parashtrohen me anë të menduarit, logjikës, të mendimit kritik, gjykimit, vlerësimit arrin një përfundim. Detyrimisht. Pra, gjithë kjo ekzistencë nuk mund tjetë kot. Dekor, dhe nuk ka një eshe pa kuptim që vetë njeriu të ketë, po them, një lindje, të ketë një jetë dhe të mbyllet gjithçka me vdekjen. Pra kjo është pjesë e këtij besimi. Nuk ka kuptim, nuk ka kuptim përsëri që jeta të jetë në aspektin sekularist vetëm për një shekull dhe ti ta shijosh sepse një herë të vjen dhe nuk të jepet. Nuk ka kuptim që të thuash se gjithçka është krijuar nga rastësia. Nuk ka kuptim të thuash që zanafila e krijimit është në bazë të teorisë së evolucionit dhe në bazë të evoluimit të specieve. Për këto sepse argumentimi aty bie në vetvete. Ama në qoftë se i kthehemi teorisë kreacionit, atëherë ne kemi të qartë dhe nëse reflektojmë, mendojmë, gjykojmë si duhet në bazë të argumentave, neve arrim përfundimin se ekziston një Zot i cili ka krijuar. Dhe vetëm me një ajet në Kur'an, Zoti i Madh, në kuptimin e ajetit, e ka bërë të qartë diçka të tillë, ku thotë, a mos vallë njeriu u krijuar nga hiçi, apo mos vallë ai krijoi vetveten. Pa në bazë të argumentave, në bazë të atyre që neve na vinë dhe na parashtrohen, ne besojmë. Dhe ky besim është çelësi dhe është baza e ndërtimit të gjithë veprimtarisë së po them njeriut dhe të besimtarit. Dhe këtu diferencohet pikërisht besimtari me ateistin, me jo besimtarin. Ai që ka edhe besimin e drejtë, kur e lidhim argumentin me atë që nuk e ka besimin e drejtë e kështu me radhë. Sa i përket agjërimit, është pjesë e këtij besimi. Dhe detyrimisht duke qenë se është pjesë e këtij besimi, ai të edukon. Sepse vetë parimet, vetë argumentat që jepen për ekzistencën, tamam, për ekzistencën e Zotit, të orienton drejt një rrugëtimi i cili të çon në një pikë ku ne besojmë se do të kemi shpërblimin, do të kemi takimin me Zotin, do të kemi, po them, korrjen e të mbjellave që neve kemi bërë gjatë jetës tonë. Pra, edhe në bazë të detyrimisht këtij motivimi që neve na vjen në sajt shkrimeve ose të ta quaj argumentave fetare që vjen, premtohet, po them, prej Zotit Gjithësisë shpërblimi dhe premtohen mirësitë të cilat ose një farë motivimi drejt për drejt për agjëruesin. Pra, Zoti thot në Kur'an, me të vërtetë agjërimi është për mua dhe unë e shpërblej atë si dua. Dhe kjo nuk është një motivim i pakt. Dhe kjo lidhet detyrimisht me besimin. Dhe një person i cili mendon dhe beson se do të ketë një moment të caktuar një takim me Zotin, me krijuesin e tij, dhe ky krijues për këto punë, për këto vepra të cilat ky i ka kryer, pra individi gjatë jetës së tij, do ta shpërblej dhe rastja e gjërimit ashtu siç di unë. Ë? Atëherë ky është një motivim me vërtet i pakufishëm, dua ta quaj në këtë. Pse? Sepse po themi unë si drejtues institucioni mund të thras një mësues i nxënës dhe them nëse ti e kryen këtë punë, unë do të shpërblej ashtu siç di unë ose me çfarë duash ti. Ta kalojmë pak më lart, do të thrasi pronari i shkollës apo ministri i arsimit, me qenë se jemi në aspektin e arsimit, do të thrasi kryeministri i vendit. Dhe do të thotë ti krye këtë punë dhe do të kesh çfarë të duash. Këtë premtim ja kanë dhënë agjëruesve Zoti i Madh. Pra imagjino motivimi që jepet. Dhe pikërisht ky lloj motivimi që vjen dhe i argumentuar detyrimisht
për para robit, për para individit, e bën atë që të jetë praktikues e ndjekës me dëshirë dhe i bindur. Me vullnet të plotë me gjithë. Absolutisht që po. Sepse ai shpreson. Shpreson se nuk mbyllet diçka vetëm me aspektin e ndrimit, me vdekjen, po themi, pra ndrimit jetës, por gjithçka fillon me të. Dhe këtu diferencohet pjesa e besimtarit ose e besimit dhe jo besimit, sepse lidhet me shpresën. Dhe kjo shpresë, dhe kjo prishmëri që ndërtohet, detyrimisht njëri unë e vendos në disa shina dhe e vendos në një rrugë e cila është ndërtuar me vlera, me virtyte, me parime, me morale. Dhe çka është më e mira në të gjithë këtë dhe më e bukur gjithsaj është se nuk janë njerëzore. Pra nuk janë vlera, parime, virtyte të cilat janë caktuar nga njerëzit. Por janë detyrimisht hyjnore sepse vinë si udhëzim prej Zotit gjithësisë. Pra Zoti ai që ka thënë nëse ti o robim vepron 1 2 3 4 në këtë lloj forme dhe e ka treguar Zoti rrugën se si të veprosh. Dhe do ta kërcekim konkretisht dhe me agjërimin. Atëherë shpërblimi ju do të jetë ky. Dhe në të njëjtën kohë, edhe nëse nuk veprohet, ky do të jetë edhe pjesa e pasojës. Qose flasim. Pra, andikon agjërimi në aspektin e edukimit të individit dhe konkretisht të nxënësit, absolutisht që po. Patjetër që ndikon. Sepse në formësimin mbi gjitha të vlerave edukuese. Pikërisht në këtë aspekt, sepse vetë impenjimi dhe ndërgjegjësimi i individit, po flasim që mos përfshin vetëm nxënësin, por nxënësi është pjesë e rëndësishme e tij, e përfshin dhe e bën që njeriu të edukohet dhe të ndjeki disa parime, disa vlera të cilat e kanë burimin hyjnor. Pra, në rastin e agjërimit, kemi të bëjmë me një adhurim i cili e detyron njeriu të sakrifikoj. Dhe këtu, detyrimisht do të lindë edhe empatia, po them, altruizmi, sakrifica. Pra, ne flasim dhe themi që në aspektin e agjërimit, një individ do të qëndroj pa ushqyer, pa ngren, pa pirë, nga hyrja e agimit deri në perëndim të diellit. Dhe i bie një kohë rreth 13, 14, 15 orë në ditë. Dhe kjo është pjesë e këtij edukimit, ose vetëm një aspekt nëse neve e marrim. Ndoshta do të ketë uri, dhe kjo uri do ta bëjë të mendojë dhe të vijet në pozitat e atij i cili jo vetëm 13, 14, 15 orë apo 12 orë, 6, 7 orë shkon në dimër, pastaj 8 orë, por 2, 3 apo 4 ditë qëndron pa ngrënë. Pra, ndoshta do të ketë uri. Dhe kjo ndjesi do të bëjë atë që të ketë empati dhe altruizm ndaj të tjerëve, pra ndaj të varfëve, ndaj atyre të cilët janë të pamundur për të ushqyer. Dhe është një lloj formati i edukimit nëpërmjet përjetimit. Pra e përjeton dhe kjo ndikon detyrimisht edhe tek fëmia. Përveç ndërprerjes së ushqimit, agjërimi nuk do të thotë vetëm që ti të rrish pa ngrënë dhe papir. Të agjërosh do të thotë të agjëroj goja, të agjërojnë sytë, të agjërojnë gjymtyrët dhe shumë të tjera. Leti kohën parë më vonë, por fillimisht të bëjë një lloj paralelizmi. Ju drejtor na përmendët pjesën edukative. Do doja nga Zoti Dyshniku që na përmendi pjesën e dobive të shëndetësore të agjërimit. Cilat janë disa prej dobive shëndetësore? E vërtet, plotësisht ka një efekt të jetë fuqishëm në aspektin fizik dhe jo vetëm, edhe në pjesën sociale, psikologjike, të cilat profesori i përmendi, leti këthejemi anës tonë, anës shëndetësore, anës fizike. Gjatë ditës konsumojmë vazhdimisht vakte ushqyeset plota, por edhe të ndërmjetme. Ushqimet cilat përmbajnë kalori pa fund, përmbajnë sheqerën pa fund, gjë që
ka rritur në atë sindrom, në atë sëmundjen e botës moderne, obezitetin, energjit të cilat merën, por nuk digjen. Dhe agjërimi vjen si një sistem gjithë përfshirës në këtë rast dhe ka një ndikim të jetë fuqishëm dhe në këtë pjesën e menaxhimit të dietës mbi të gjitha. Profesori përmendi rregullin e agjërimit, një ndër ato rregulla që ishte nga para lindjes së diellit deri në perëndimin e tij. Kështu që gjatë kësaj kohe ne po evitojmë një sër kalorish që pjesën më të madhe të rasteve janë edhe të panevojshme. Nëpërmjet kësaj dalim në përgjigjen që efekti pozitiv i agjërimit është në uljen e nivelit të sheqerit në gjak. Këto ushqime për te lëndve ushqyese, por përmbajnë dhe nivellet larta të sheqerit në gjak, cilat duhet të përmendim si pasoj e nivelleve të larta janë agjitimi, stresi, që i kemi të pranishme, të kudo, të pashmangshme, ndoshta na janë bërë dhe aqë reale këto një jetën e përdiqme, edhe mendojmë dhe i kemi bërë si norma këto, janë në stres. Agjërimi është një ilaç që i qetëson stresin. Kush ka agjëruar, e ka provuar në diçka të tillë. Ulet ndjesh niveli i yndyrnave, kolesterolit. Kemi dëgjuar shpesh. Smundjen e kolesterolit, smundjen e yndyrnave, të cilat janë përgjegjëse për një sër smundjesh kardiopatike, smundjeve të zemrës, jo vetëm të trurit. Veshkat nga ana tjetër. Po përsa i përket pastrimit të organizmit, sepse dëgjojmë shpesh do agjëroj, sepse pastron trupin nga toksinat. Po, e vërtet është edhe kjo. E vërtet është. Agjërimi los një funksion, ose kryen një funksion detoksifikues, përveç pjesës së besimit e përmendim, që cilën e përmendi dhe profesori, e karakterizon agjërimin, një pjesë njerëzish që nuk e kanë idenë fes, po ndjekin disa rregulla të cilat i ngjasojnë agjërimit ton. Po themi një pak më ekstrem akoma, long fasting, agjërimi për një kohë gjatë, pa ngrënë dhe papir, po. Dietat ketonike për shembull. Gjitha këto në funksion apo në atë qëllimi për detoksifikimin e organizmit. Agjërimi ose letë përmendim se si meren këto toksinat dhe si akumulojnë këto toksinat në trup. Pak më herët, përmendim pjesën e të marit ushqimeve dhe të panevojshme. Këto lloj ushqime janë të pasura me aditiv, pas marjes, hyrjes në organizëm, këto aditiv do të kthehen në qeliza yndyrore, cila do të kthehen ind adipoz, në dhjam, obezitet. Dhe pjesa tjetër, e kolesterolit, trigliceridave, yndyrnave, kolesterolit ngopur, të pangopur, cila do të qarkullojnë në gjak dhe do të jenë qarkullim, thamë, dhe do të shkaktonin këto smundjet e tjera, problemet e tjera. Këto aditiv, këto lënd toksike tani, do të përqendrohen brënda yndyrnave, brënda qelizave yndyrore. Kështu që ne nuk po i lejojmë kohë yndyrnave që të tretën. Në përmjet agjërimit, niveli i sheqerit... Një loj diete, letësim. Po, është një loj diete, niveli i sheqerit do të bjerë. Organizmi ka nevoj, muskujt ka nevoj për sheqer. Niveli i yndyrnave do të bjerë sepse kërkohet energji shtesë, që vinë deri një farë ore në ndjejmëri. Ndoshta është ajo ora biologike që ne kemi mësuar organizmin të marim ushqime. Por në fakt, në të vërtet është rënja e nivelit sheqerit, rënja e nivelit të yndyrnave, kështu që për të rimarë këtë energji, organizmi, truri aktivizon një plan B, kryimin e qelizave të reja të sheqerit, e cila quhet neoglukogenez. Neoglukogenez, edhe në shqip po ta përkthejmë fjalë për fjalë, kryimi i qelizave të reja të sheqerit. Cila do ta marrin, do fillojnë do të rreten tani këto lëndë, këto qeliza yndyrore. Për të çliruar sheqer dhe më pas energji. U tret indi yndyror, që do thotë toksinat tani do të dalin.
Tu është ai roli detoksifikues i agjerimit në trupin ton. Kuptoj, atëherë ju përmendni për sa i përket anës fizike, domethënë dhe dobive të cilët agjerimi ka në shëndetin e njeriut. Por le t'i kthemi përsëri çështjes së shëndetit, por në formatin edukativ. Ndodh shpesh, drejtor Klodi, që agjerojnë të rinj dhe fëmijë, le të themi adoleshent dhe pak më të rinj, le të themi nxënës shkollash. Por ka prindër që mund të thonë, shiko se mund të ndikojnë në produktivitetin e të nxënit, mund të ndikojnë në rezultate, ose le të themi si ai sportisti që shpesh paragjykohet, mos agjëro sepse do të ndikojnë në produktivitet. A ka diçka të tillë, le të themi, për sa i përket nxënësve, a ndikon agjërimin në produktivitetin e të nxënit? Atëherë t'ja për një përgjigje të po them detajuar dhe të sakt, kjo kërkon një rast studimor për ta dhënë detyrimisht dhe lidhet kryesisht me aspektin më shumë mjekësor të idesë. Po, thjesht nga eksperjenca juaj. Por në aspektin pedagogjik ne mund të flasim për mënyrën e organizimit të mësimit dhe nëse ky lloj formati i organizimit të mësimit me këtë kurrikul që ne kemi aktualisht, a e sfidon nxënësin për procese shumë herë më të larta mendore dhe për kohë shtesë, me fjalë dhe impenjim shtesë në aspektin e studimit për këtë. Sa i përket këti aspekt, ose të pari të qeshtjes në këtë aspekt, mund të themi se kurikula në cilën neve operojmë, ose Republika e Shqipërisë operon aktualisht, është kurikula me kompetenca e ndërtuar mbi bazën e teorisë konstruktiviste dhe socio-konstruktiviste apo social-konstruktiviste të të nxënit. Dhe pa u zgjatur, parimet bazë të kësaj teorie do të thonë dhe të kësaj kurrikule që neve operojmë do të thotë se njohurit ndërtohen në bazë njohurive të mëparshme që nxënësit kanë dhe nëpërmjet bashkëveprimit. Pra nxënësit nëpërmjet bashkëveprimit dhe ndërveprimit me njëri tjetrin ndërtojnë njohurit e reja. Në këtë sens, ne arrim në një përfundim që të nxënit ndodh, pra është një proces i cili ndodh në klasë dhe ndodh gjatë procesit mësimor. I rikthehemi aspektit të agjërimit në këtë rast. Një fëmijë i cili do të jetë agjërueshëm për shembull, dhe flasim për moshën e cila e suporton dhe mundet ta kryej një proces të tillë. Adoleshent edhe para universitar dhe më tej. Andikon kjo te performanca e tij, tek të nxënit të tij. Studimi është çështje tjetër, por sa i përket faktit dhe shtrirjes kohore që nxënësi ka në shkollë, është një kohë e cila nuk mendoj se ka një ndikim të madh apo një ndikim problematik në aspektin e të nxënit. Pse? Ne kemi me agjërimin, po them mëngjesin do të haj herët. Pra do të ngjehet herët dhe nuk është trupi i paushqyer. Dhe truri i ka ato element, sheqerin kryesisht, si që tha edhe vllajon, për të funksionuar në mënyrë normale. Veç kësaj, edhe sikur, të paktën mbas asaj që neve kemi lexuar dhe dim, truri, ose trupi të ketë mangësitë e veta, truri asnjëherë nuk e ndjen një mangësi të tillë, po themi, por i shkon ajo që ka nevojë. Procesi mësimor do të jetë nga ora 8 në mëngjes, për shembull, dhe deri në një pjesë të mirë të shkollave, deri në orën 1:00 apo 2:00 varësisht orarit që kanë. Dhe nga konsumimi i vaktit të parë, po i quajmë, dhe deri në përfundim të këtij procesi, referuar dhe parimet kurrikulës, nuk mendoj se është ndonjë problematikë e madhe apo ndonjë antikap në aspektin e ndikimit të nxënit. Pse? Sepse në momentin që të nxënit ndodh gjatë orës mësimore, presupozohet që mbi 80-90% e njohurive, koncepteve të përvetësohen nëpërmjet ndërveprimit dhe organizimit të veprimtarive për realizimin e rezultateve të nxënit brenda orës mësimore. Pra të nxënit ndodh brenda orës mësimore dhe nga ora 8 që do të filloj mësimin, dhe deri në orën 1:00 apo 2:00 që mund të jenë 7 orëshi, nxënësi ka përvetësuar atë që i duhet nga mësimi. Ndoshta në periudhën e mbasdites, detyrimisht mund të japi pak lodhje, por që kjo ngelet vetëm në një aspekt
shumë pak impenjativ se përket proceseve të të nxënit, pasaj sepse janë vetëm detyrat për realizimin e tyre. Kuptoj. Po përsa i përket anës emocionale dhe sepse sigurisht produktiviteti lidhet edhe me anën emocionale të një nxënës, si mendoj unë. A ndikon? Në aspektin emocional, unë do doja të rilithja prapë me atë parantezën ose hyrjen që bëjmë në fillim të emisionit. Pra, në momentin që ne kemi diçka që e quajmë besim. Dhe këtë besim e kemi orientuar në këtë lloj kanalizimi që ne po flasim. Pra, nxënësi ka një parapërgatitje shpirtërore, morale, mendore, morale vjen pasoj. Edhe psikologjik. Dhe psikologjike, mbi të gjitha, që ky proces, kjo veprimtari që unë po kryej, do të më çojë në këtë përfundim dhe në këtë shpërblim, po them. Atëherë, ndjesia emocionale nuk është gjë tjetër veç se vlerë pozitive që do të ketë, jo vetëm adoleshenti, po gjithë. Dhe baras me produktivitet të shtuar, ose impenjim. Normalisht që po, sepse me agjërimin, siç po thoshim edhe në fillim, dhe dua ta përmend, këtë ne flasim jo vetëm agjëron stomaku ynë, pra neve nuk ham ushqimin, po ka diçka shumë herë më tepër, sepse në bazë të parimeve tona dhe të parimeve të fesë, ne kemi agjërimin e gojës, kemi agjërimin e syve, kemi agjërimin e mendjes, kemi agjërimin e gjymtyrve, pra kemi agjërimin e qenjes tonë. Po si mund të agjëroj goja, syt, veshët, hunda dhe trupi ynë në këto? E po, agjëron duke edukuar njeriun me moralet dhe me vlerat e dura. Pra, nëse flasim për gojën, atëre kemi çështjen e fjalëve jo të përshtatshme. Pra, nuk duhet që një agjërues të flasi fjalë, po i quaj të këqija, fjalë të pahishme. Nuk duhet të bërtasi, nuk duhet të konfliktohet. Edhe nëse i ndodh konflikti, ose dikush mund të shkaktojë konflikt, edhe pse ky tjetri, pra agjëruesi, është në të drejtë, atëherë thjesht thotë unë agjëroj. Dhe i shmanget konflikti. Dhe kjo imponon në një mënyrë shumë pozitive një vetë edukim të njeriut. E lidhur kjo me atë pjesën e parë që tham, pra me besimin. Pse? Sepse unë besoj se nëse do të jemi durueshëm, pra ja një vlerë tjetër, pra durimi që edukohet nëpërmjet agjërimit, do të jemi durueshëm qoftë në aspektin e të ngrënit, qoftë në aspektin moral, etik, pra të komunikimit në këtë rast, pra nuk do e shaj, nuk do e ofendoj, nuk do i bëj keq atij tjetrit, atëherë do të kem këtë shpërblim. Dhe unë besoj që do ta kem diçka të tillë. Pse? Sepse është premtuar për Zotin tim. Në të njëjtin format, agjërimi edhe nxit detyrimisht dhe sjellja nxit bamirësinë, nxit altruizmin, nxit empatinë me të tjerët, nxit solidaritetin. Pra nxit çdo lloj vlere të lartë humane njerëzore me bazament detyrimisht hyjnor. Sepse është muaj në të cilin njerëzit bëhen më së shumti i bamirës. Solidar. Dhe bëhen detyrimisht edhe solidar. Pra, unë e besoj si individ se çdo qëndarë që do të shpenzoj, çdo punë të mirë që do të bëj, çdo vepër që unë do të bëj për të arritur kënaqësinë e Zotit, do të kem të shpërblim. Dhe ky lloj impostimi që bëhet në bazë të këtij besimi që neve kemi dhe duke synuar dhe shpresuar këtë besim, detyrimisht në mënyrë nga vertikalia përhapet në format horizontal tek të tjerët. Sepse unë bëhem kontribues në radhë parë për veten time, me vetë edukimin tim, me bamirësin, ndaj vetes, me po them vetë përmbajtjen time, pra me të qenë një njëri i mirë, me parimet dhe më i mirë. Dhe duke qenë i tillë, unë bëhem edhe kontribues për familjen time, bëhem kontribues për shoqërinë, për njerëzit që kam afër. Dhe të gjitha këto, çuditërisht, ta themi në thojza, na ndodhin në bazë ose për shkak të një adhurimi, dikush ta quaj të çuditshëm, por që është plot vlera dhe është i mrekullueshëm, sepse është i dobishëm për individin dhe për të gjithë anëtarët e tjerë të shoqërisë. Për më tepër, dhe për mos u zgjatur edhe më shumë, përmbyllet
me një, pra muaj Ramazanit, përveç shumë bamirësive dhe mirësive që ka në te, jo vetëm për personin, por edhe për të tjerët. Përmbyllet me dhënien e sadakatul fitrit ose të lëmoshës që është në fund. Dhe kjo është një detyrim që secili prej muslimanëve, prej agjëruesve e ka. Po. Atëherë, tashmë folëm drejtori na sqarojmë me detaje anën shpirtërore dhe edukative të agjërimit. Po përsa i përket anës psikologjike dhe shëndetësore, cilat janë disa prej dobive të tjera të? E vërtet, njeriu përbët nga dy komponentët shpirtërore dhe anën fizike. Përmendëm një sër problematikash dhe një sër smundjesh cilat ishin pjesë e kësaj fizikës son, dhe agjërimi vjen si një ilaç, si një mjekim, ose dhe herëherë dhe si një parandalim për disa sëmundje specifike. Një ndërto, ne përmendëm nivellet e larta të sheqerit, trajtonë në një farë mënyrë diabetin, nuk po them këtu për diabetin e çikuilibruar, insulinovartës, pacientë cilët marrin dozat larta, të mjekimit, gjithsesi, agjërimi përmirëson gjendjen e tyre. Një ndërto, tham, ul nivelin e yndyrnave dhe përmendëm sëmundjet kardiopatike. Është një regulator i shkëlqyer i tensionit gjakut. Her pas herë dëgjojmë njerëz që ankohen për tension të lartë të gjakut dhe agjërimi los një rol fantastik në balancimin e tensionit të gjakut. Ulet disi niveli prodhimi i adrenalinës, e cila është ajo lokomotiva e rajeve të zemrës. Kështu që është një proces zinxhir ky i cili na sjell në një benefit të shkëlqyer, le të themi. Pastrues i mrekullueshëm i sistemit digestivit i sistemit tretës, ta përmendim në shqip. Po i lejojmë stomakut kohë që të boshatiset, të pastrohet. Një ndërto, si mund të kuptoj masa e njerëzve. Her pas herë dëgjojmë njerëz që thonë, kam shtrëngime në lukth, kam djegje stomaku. Shtrëngimi në lukth do të thotë shqip. Stomaku nuk po boshatiset komplet, ushqimi po zë ushqimin. Në përmjet agjërimit, ne po i lëmë kohë për të boshatisur komplet. Le të ham qëfar të duham, le të pim qëfar të duham. 4 deri në 6 orë, stomaku boshatiset komplet. Në përmjet të cilit, do të rigenerohet dhe mukoza e stomakut. Do të kemi përmirësim të gjendjet gastritit. Po, dhe gjithë trupin. Dhe normalisht gjithë trupin, sepse është një shqetësimi vazhdueshëm. Po ashtu edhe në zorët e holla, po në zorët e trash, është njëti fenomen që po në ndodhë. Sistemin renal të veshkave, për shembull, leti përmendim, do të marri një periudhë qetësie dhe këto, sepse uja, po lëngjet që ne po marrim, tashme janë të pakta dhe veshka në këtë rast do të bëjë një shplodhje nga i aktiviteti i fuqishëm që ne i fortësojmë që të bëjë, duke marrë lëngje pa fund, pije pa fund, se nuk është vetëm ujë, lëngje në çdo lloj forme, në sistemin e trurit. Profesori përmendi dhe një ndër pyetjet tuaja ishin si ndikon agjërimin në sistemin e nxënjes, në pjesën e të nxënurit. Në fakt, agjërimi e nxit trurin, neuronet prodhojnë sinapse të reja, nyje të reja, lidhje të reja, që do të thotë përforcon, le të jenë të qetë ata që agjërojnë. Përforcon sistemin e nxënjes. Është e mrekullueshme, domethënë. Sepse që të sohet, ullet emocioni, ullet stresi, fokusohet edhe është i fokusuar të ka jo qërë do të bëjë, të ka jo qërë ka për para. Kuptoj. Atër, duke shënë se jemi në kohën të limituar, jemi në fundin e kohës tonë, do doja një mesaj se secilit për jush, ne tashmë më folën për dobit e agjërimit përsa i përket anës edukative dhe shëndetësore, por drejtori një mesaj, ju lutem, qëfar do ndi na
thoni si përfundim? Atëherë, mesazhi më i mirë që mund t'i jepja dhe mund të transmitoje të tjerët, do t'ishte në ratë parë të për prindrit dhe më pas për nxënësit dhe për këtë do. Besoni, kultivojeni këtë besim, tek vetja, tek fëmijët, tek të tjerët, sepse është i arsyeshëm dhe i logjikshëm. Dakor? Dhe agjironi në sajt të këtij besimi që keni, me përqëmëritë që ofron ky besim, sepse në këtë lloj formati ju do të shihni mirësi, jo vetëm për veten tuaj, por për fëmijët. Sepse është një indikator jashtëzakonisht i suksesshëm i edukimit. Në momentin që ai kuptohet si duhet dhe zbatohet në gjithë përfshirjen e tij. Pra është një parim, është një vlerë e indikuar dhe e dhënë nga Zoti. Një vlerë hyjnore i gjithësisë. E si e tillë ngelet e pasur. Po, një mesazh juaj Zoti Dyshniku. Agjerimi është një ndër adhurimet më të hershme që ka njohur njerëzimi dhe i trashëguar deri më sot. Është një sistem gjithëpërfshirës, është një shkollë e mrekullueshme. Për të qenë një njeriu mirë dhe jo vetëm, por dhe i shëndetshëm, agjironi. Shumë faleminderit. Atëherë, miqtë të emisioni, faleminderit për vëmendjen tuaj. Do të ndjekim tash me pjesën e dytë të emisionit ku kolegja Alba do të na prezantojë emocionet cilat ne patëm me të rinj të qytetit dhe me agjëruesit e parë si dhe me edukuesit e tyre. Bashkë miropafshim në emisionin e radhës. Miqtë mi, përshëndetje dhe mirë se erdhët në pjesën e dytë të emisionit Jemi Bashk, ku sot do të startojmë dhe do të ndalojmë në një ditë të ndryshe, në një ditë të veçantë, në një ditë Ramazani, në një ditë agjërimi. Ne së bashku me Grand White City dhe me një shoqatë finlandeze, organizuam një iftar me një grup adoleshentësh kryesisht gjimnazist, si dhe ftuam mësues dhe drejtues institucionesh shkollore. Ne zgjodhëm pikërisht këtë kategori për ta këndvështruar agjërimin në aspektin sociologjik, pasi agjërimi është një shkrirje në një, është një simbioz e vetë vlerave hyjnore me ato njerëzore. Sepse agjërimi, më shumë se sa të privuarit nga e ngrëna dhe nga e pira, ajo të privon nga e keqa, nga e liga, ajo të privon nga veset dhe nga ajo plag e rënd të shoqërisë që ka kapluar shoqërinë tonë. Gjithsesi, unë pa humbur kohë dëshiroj që të ndaj me ju momente nga iftari i organizuar përmes insertit të përgatitur nga regjia jonë dhe rikthehemi sërish në studio. Uqimi shpirtëror që afron të ka Allahu i madhëruar.
dhe këta të rinj, cilën e përkëmohen vetën e nga ushimi për të arritur kënaqësinë e Zotit, me të vërtetë këta janë ata cilët janë e ardhmja e këtij vend. Këta mësues të nderuar, për hargjojnë kohën, mundin, jetën e tyre që ju të dinin jetë ashtë që duhet. Pa e zjatër unë një këshilë të mirë të të jepe gjithë këtyre fëmive, sepse sot më shumë se kur është nevoja që njerëzit të afrohen tek Zoti. Më së shumë ti se kur. Por së të dyti, nevoja më e madhe që kanë të rinë sot, kanë njerëzit sot, është e respektimi i figurës kryesore të suksesit të mësuesit. Suksesi juaj gjendet në dy çelësa, tek respektimi i prindërve dhe tek respektimi i mësuesve. Në qoftë se këta dy çelësa do të jenë okay, suksesi juaj do të jetë i garantuar. Në qoftë se këta dy çelësa nuk janë okay, atëherë të punojmë të gjithë së bashku që t'i rregullojmë këto dy çelësa. Pa u zgjatur, ju falenderoj të gjithëve që përgjigjet tezës. Dhe për një fjalë përshëndetje, ja kaloj fjalën mësues Çimit, një nga mësuesit elitar të qytetit tonë. Ju faleminderit prej meje. Përshëndetje të gjithëve, unë do të bëj një çik shkurt. Nuk e asnjë pikë asnjë presje çfarë tha këtu, dhe të gjithë nxënësve të mi, do t'ju uroj të dy gjëra që përmendëm, do e para të respektoni prindit tuaj, respektoni mësuesit tuaj dhe të bëni shëmbullor në sjelljen tuaj aty ku në shkollë, në lagje dhe kudo. Ju falenderoj dhe Zoti ju falënderoj. Atëherë, duke mbyllur me kaq në shenjë falënderimi, paqen e agjërim sa më të lehtë më të mbar dhe qofshit me sukses në jetën tuaj dhe kudo shkoni, kudo jeni. Ju falenderoj të gjithëve. Agjërimi është parfum i sjelljes së individit, e cila sidomos përçohet në performancën e individit, në karakterin dhe personalitetin e tij, dhe duhet këndvështruar sidomos agjërimi si një ritual fetar, por edhe si një ritual sociologjik. Prandaj un kam kënaqësinë që pranë meje të kem njërin prej të ftuarve. Si e keni emrin? Un quhem Polikseni. Po. Dhe jam 16 vjeçë. Juve keni agjëruar sot për herë të parë këtë Ramazan. Ky është Ramazani i parë për juve? Jo, është Ramazani i dytë, kam agjëruar dhe vitin e kaluar dhe si vjet, dhe nuk është gjë e re për mua. Poliksenin, edhe nga emri ju vini nga një kulturë e krishterë, do të thosha. Ndoshta njëri prej prindërve tuaj është i krishterë. Si ju erdhi dëshira për të agjëruar Ramazanin e muslimanëve? Un kam babin që është ortodoks dhe dëshira më ka ardhur sepse un kam mamën muslimane dhe duke qenë se mami ka agjëruar pothuajse vit për vit dhe kam dashur të agjëroj dhe vendosa ta filloja që vjet dhe më pëlqen. Keni pasur vështirësi gjatë agjërimit? Jo, më duket sikur Zoti ti merr vetë me dorë dhe nuk të vete mendje për asnjë gjë. Nuk është se kam pasur problem, më ka pëlqyer. Ndihem më mirë, më bukur. Mendoni se agjërimi sjell përveç se benefiteve shëndetësore sigurisht dhe lehtësimit që keni pasur, sjell edhe benefite shoqërore, psikologjike, juve si individ. A ndiheni më i edukuar përmes agjërimit? Po, duke qenë se gjatë muajit të agjërimit ndihemi më afër Zotit dhe më duket ndihem goxha më e qetë, më e lumtur dhe më e lehtë, duket sikur diçka të lehtësohet. Cili është mesazhi që ju i përcillni bashkëmoshatarëve tuaj në lidhje me këtë temë? Do t'ju thosha që nuk është ide e keqe ta provoni agjërimin, është diçka e bukur, sado krahinave dhe feve të ndryshme. Është diçka që nëse e ndjen, ja vlen ta bësh. Që nga fjala e drejtoreshës së emisionit Jemi Bashk, L'Oreal Dazaimi, dhe deri te fjalët përshëndetëse të të ftuarve tan, të gjithë kishin një emërues të përbashkët, agjërimi si një institucion vlerash që gjeneron dhe pompon virtyte dhe largon veset. Prandaj, unë juftoj të gjithve ju miqtë mi, të gjithve ju komuniteti ynë,
që të agjerojmë të gjithë së bashku dhe jo 30 dit, po të agjerojmë 365 dit larkë veseve, larkë të këshiave, larkë asaj plage të rënd të shoqëris, ku melhemi i kësaj plage, shërimi i kësaj plage, janë pikërisht virtytet që të sjedh agjerimi. Ti edukojmë fëmijët tanë që të agjerojnë duke u larguar nga droga, duke u larguar nga duhani, duke u larguar nga veset, duke u larguar nga shoqëria e keqe dhe duke përqafuar fort jetën plot me vlera dhe virtyte. Unë ju falenderoj për vëmendjen, rishikohemi sërish në takimin e radhës, në emisionin e radhës. Deri atëherë, ju përshëndes dhe miropafshim.